Përvoja e përjetësis Nga Archimandrit Sofroni Pjesa e njëzet Në epokon ton të braktisjes masive të krishtërimit, shërbimi priftëror bëhet gjithë një e mëj vështirë. Në përpjekjet e ti për të nëzjerë njerëzit nga ferri që kanë kryuar nga pasionet e tyre kontradiktore, prifti takon vazhdimisht vdekjen që i ka goditur. Dhe vetë perceptimi i kohës merë një karakter të quditëshëm. Herë herë, të ndoset mërzitë shumë. Herë-herë zhduket, si kur të mos eksiston të më, sepse jeta s'ka kuptim. Êshtë e pa mundur t'i kuptosh njerëzit, ose janë të verber dhe nuk din që bëjnë, ose vuen nga daltonizmi shpirtëror dhe intelektual. Shumë shpesh, ata i shikojnë gjërat në një drit diametralisht të kundërt, simbi negativi në një fotografie ndaj dhe bëhet e pa mundur të njohësh realitetin objektiv të jetës. Në këto kushte, nuk ka më vend për asë një fjalë, për asë një këshilë. Lëvizjet e një dashurie të shendë, pritem për e tyre me armikësi. Por u lësia e duruar, u duket si hipokrizi. Ka të shmëria për të shërbyer, është në sytë e tyre të reguës interesash me skinë ajo që është karakteristike në gjithë këtë, është që fryma e krishterë i mos kundërshtimit ndaj së keqes, i bën së te përmi arrogant. Ata i fjoj në rënd edhe pashkak prifterint, u atribuojnë që lime për të cilat këta të fundit, nuk i kanë menduar absolutisht. I poshtrojnë pa mshirë dhe i akuzojnë për krenari. Nga gjithë sielja e tyre, e bëjnë praninë e priftit, jo të rahatshme, dhe në të njëjtën kohë e akuzojnë nëse ai i eviton kontaktet në rrethana të kësaj natyre dhe kështu me radhë dhe vazhdimisht. E bekoj Perëndin që na ka zbuluar misterin e këtij fenomeni. Zoti na ka lajmëruar me fjalën e Tij, na ka mësuar përmes shembullit të Tij. Nëse s'do ishte kështu, do që e pamundur të mos biesh në një dëshpërim të plot. Një prift, që u shërbente me zel disa njerëzve që u ishin mohuar të drejtat dhe që kishin shpëtuar nga shumë katastrofa të brendshme dhe të jashme, më shkroj një dit. Kam filluar, ta kem frik dashurin. Më vonë, i kuptova fjalët e ti kështu. Ata që kishin marë ndihmën e ti, ishin lidhur me të, dhe në filim e kishin dikhmuar gjatë shërbimit të ti. Por më pas, duke përfituar nga besimi ti, dhe duke u bërë të domozdoshëm, ata e shkelën me këmbë lirin e ti, duke i nëzirë ku do vështirësi, nëse a i ju përkushtohi njërzve të tjerë. Vinin për her të part e ka i. Në periudën kur mora letrën e ti, nuk e kisha kuptuar do me thënin e të mershme të atyre fjalve kjo më zbulua gjatë viteve të shërbimit tim si prift në Evropë. Më shumë se një herë, më janë kujtuar dhe derim tani i ruaj në kujtes këto fjalë paradoksale. Kam filluar, ta kem frik dashurin. Por, ndërko, shfaqet edhe një tjetër aspekti baritimi tonë. Njerëzit silen me priftërind si me përëndinë i hedhin poshtë me një shkujdesje të pabesueshme, si diçka të panevojshme. Me gjitha të të pindur, se kur të ke nevoj për të, dhe do të kërkojnë, dhe i nuk do refuzoj të vi. Atë, fali, se nuk din që bëjnë. Êshtë vargu 34, shkëputur nga kreun 23, nga unë gjeli si pas lukajtë kur u ktheva në Francë, vija nga Greqia, takoja tipe njerëzish me të cilët i kisha humbur kontaktet gjatë 22 viteve që kalova në Malin e Shenjtë, veçanërisht gjatë viteve të fundit, kur isha rrëfyes për disa qindra murgj, të cilët paraqisnin të gjitha format e jetës asketike në Athos. Nuk e fsheh. Isha absolutisht i çorientuar. Psikologjia e murgjve Athonit Durimi, dhe që ndresa e tyre e te i kalonte në një pikë të tilë gjithë shka që takoja në Evropë, a i sa nuk gjia thjesht as fjalët, as format e ashtë me të komunikimit. A të që murgjit e pranojnë me mirë njohje, i dërmon njerëzit në Evropë. Shumë u larguan nga unë, duke më konsideruar si anormal dhe të vështirë në atë pikë sa të deformoja frymën e dashurisë ungjillore. Sa për mua, Arritën në konkluzionin se normat e murgjve asket dhe ato të njerëzve të brumosur nga kultura përëndimore ishin thellësisht të ndryshme. Pas një dyshim, krishti ishte totalisht anormal për njerëzit e epokës e inkuzitorit të madhë dhe do tjetë kështu edhe për bashkëkohësit tanë. Kush mund të dëgjoj krishtin dhe për arsye më të fort të ndjek atë? atë që murgjit fitojnë pas dekadash lotësh, njerëzit e kohës mendojnë ti marrin në një interval të shkurtër kohë. Nga ndonjëherë edhe pas disa orësh bashkëbisedimi të këndshëm teologjik. Fjalët e Krishtit, çdo njëra nga fjalët e tij, kanë ardhur që lartazi në këtë botë. Ato i përkasin një tjetër sfere të qenies dhe nuk mund të asimilohen vetëse në udhën e një lutjeje të gjatë me shumë lotë Nëse splotësohet ky kusht, do të mbeten për herë të pakuptueshme për njeriu, sado i edukuar të jetë edhe në planin teologjik. Dikush më tha një herë, kur jetojmë në, në barrën e asaj që skuptojmë, na merret fryma. Por të gjithë jemi pa përjashtim të shtypur kur përpiqemi me gjithë forcat tona të kuptojmë fjalën e Krishtit. Zoti tha, edhe a i që të bjerë mbi këtë gurë do të coptohet, dhe mbi atë të që të bjerë do të dërmoj. Duk e takuar këtë veçantit të fjallës e krishtit, kuptojmë pak nga pak, se në zbulohen parasyve sferat e përjetëshme të frymës pa filim, që atëherë gjithë shka që e kundështon të këne fjallën e krishtit, e jetojmë si pranit të vdekjes. Kështu mbetemi në një gjendje të thellë dikotomie. Nga njëra anë, mirënjohja jon e çan zemrën me një dhimbje delikate. Nga ana tjetër, ndiejmë një turp të padurueshëm për veten. Na kap frika kur shikojmë distancën që na ndan nga qëllimi. Tek secili nga ne, si të çdo i krishter, është e domosdoshme të kemi zell të vazhdueshëm për dritën e Krishtit, dhe të jemi të vendosur për të duruar tërë pasojat e këtij vrulli brenda limiteve të jetës toksore. Ather, jo vetëm që do të arrijmë të kuptojmë fjalën ungjëllore, por çdo mundemi as të vërejmë, as të përshkruajmë se si vjen kjo, sepse bëhet fjalë realisht për praninë e Perëndis mëne. çdo sferë të kulturës njerëzore, është e mundur të vëzhgojmë progresa, përveç në jetën tonë. Shpesh shpirti i shenjt largohet nga ne pas një lëvizje të tillë apo të atillë të zemrës ose të mendimit tonë. Por braktisja mund të ndodhë gjithashtu kur dukemi të qetë dhe të kënaqur me atë që tashmë kemi marrë apo fituar. Fryma të rhiqet për të na treguar se sa larg jemi e ende nga ajo që duhet të jemi. Nuk është aspak e thjesht për një murg të mbaj barrën e një ati shpirtëror. Nga një anë, për të është personalisht e nevojshme që njerëzit të kenë një opinion jashtëzakonisht negativ për të, sepse kritikat e ndihmojnë dhe e përulin nga zemra me dhimbje lartësohet një lutje më e thellë drejt Perëndis. Kur vetë murgu jeton vetë në një dhimbje të njashme me atë të shumicës së njerëzve mbi tokë, lutet më lehtë tek Zoti për shpëtimin e mbar botës. Nga ana në tjetër, nëse kryen shërbimin e atit shpirtëror, çdo fjalë e keqe në lidhje me të do ta bëj të, të mos ketë besim tek njerëzit që ka nevoj për mësimet, ngushëllimet dhe mbështetjen e ti. Murgu hiderohet dyherë, fillimisht nga vetja, si të ishte i pa denjë për thirin e ti. Më pas, për arsujet të dëmit, shkaktuar gjithë kishës, gjithë njerëzimit, kur autoriteti i priftit është lëkundur. Mosbindja të këfjalët e etërve shpirtëror është e barasë vlefshme me hedhjen poshtë të fjallës e krishtit që thaë a i që ju dëgjon ju, më dëgjon mua, dhe a i që nuk ju zë për gjë ju, nuk më zë për gjë mua. Êshtë të thelbësore që prifterin dhe episkopët të ken një respekt të vërtet dhe një vlerësim autentik reciprok që të ven fund akuzimeve të ndërsilta mes tyre, luftrave për pushtet, gjelozis mes atyre që janë më superior për dhuntit e tyre edhe si kur ky, apo a i shërbëtori kishës, ka disa mangësi, kush është i përkryer mes njerëzve? Pra duhet i furmëzoj besimtarët të kenë besim për prifterinët, të këtë cilët mund të shkojnë lehtë për arsye geografike ose për motive të tjera. Mirë besimi i besimtarve do të jetë për prifterinët një burim furmëzimi për të thënë një fjal të vërtetë si pas fjalve të Zotit, e dim se kleri i mojësiut përbëhe nga njerës të padenjë. Si do qoftë, Krishti e porosit i popullin të dëgjon të barin të ti, të zbaton të ato që ata do të urderonin pa imituar mënyrën e tyre të jetuarit apo veprat e tyre. Garet Siluani nuk kishte pasur rëfyës të caktuar gjatë gjithjetës të timur gërore. Shkon të të ka i që ishte ma afer, ose më i lirë për të pranuar. Lutej para prakisht që zotit të ishte mirë dashës dhe të jepte me ndërmjetimin e rëfyësit, faljen e mëkateve të ti dhe shërimin e shpirtit. Kur isha para të sëmurve, vëmendja ime në filim ishte të gjëndja atyre shpirtërore. E njohin përëndin dhe a shpresojnë të kaj? Vuajtjet, dhimbjet dhe madje katastrofat e jetës kalojnë në plan të dytë. Sado jo do me thënë se të jetë shkaku i tyre, nuk tuhen në nënvlerësuar vuajtjet e një njeriu. Shpesh, madje shumë shpesh, burimi i pikëllimeve që ndronë në vazhdimësin e pashuar të pasioneve mëkatare. Edhe në rastet të tila, rëfyesi smendon vërse për një gjë. Si mund të shëroj këtë njeri? Tek njerëzit e dërmuar nga varfëria dhe nga një pun e mundim shme, motivi mëj vogël mjafton për të provokuar një dhimbje të madhe rreth rënjës vuajtjes rëtulohet lutja rëfyesit vuajtja, për gjdo pikëllim njerëzor, në natyrshëm lutje në shpirtin e atit shpirtëror. Karakteristika e një shërbëtori të krishtit është të daloj gabimin filestar, i cili është pikënisja e të gjitha fatkesive dhe të gjitha tragedive të universit. Fatkesit e botës të tërë, mblidhe në zemrën e ti dhe me lotë të hidhur, a lutet për të gjithë dhe për gjithë shka. Kontaktet e mija me murgjit e sëmurë në malin e shenjtë ishin shumë të lekhta se me të sëmurët që jetoj në botë dhe që do të takoja pas më bëritjesime në Evropë. Për brenda, murgjit ishin të këthuer drejt përëndis. Gjithë shka ishte e zhvendosur në planin shpirtëror. Për kundrazi, në Evropë, tensionet psikike dominojnë, gjë që e detyron rëfyesin të manifestoj një interes dhe në këtë plan me qëllim që të ndihmoj njerëzit. E duke qënë drejtu e si këtyre të smurve, më ka ndodhur që të hyja në vuajtjet e tyre, shpirtërisht, psikikisht dhe ma dje trupërisht, a i sa trupim lutej për ta. Kishte raste të rala, është e vërtet, ku përëndia pranon të lutjet e mija, dhe ma dëgjoj kërkesën. Nuk e kuptoja qartë se përse, ndonjëherë atëherë që lutja ime kishte qenë më pak intensive, së mundja zhvilloj pozitivisht, ndërsa herë të tjera, gjendja të sëmurit nuk përmirsohë i dukshëm me gjithë përgjërimin më të zjartë. Kam vënëre se në qastin, kur lutemi për dikë, kiderimi i zemrës, ja lë vendin qetësis dhe gëzimit. Êshtë gjithmon një shenj e sigurt, se lutja u dëgjua dhe që shërimi ju dha personit. Nuk e kam kërkuar dhuratën e shërimit të sëmundjeve të trupit. Duke u lutur për të sëmurët, gjithë e kam vendosur gjithnjë një të gvullneti i përëndisë, që di se përse ka nevojë secili për shpëtimin e tij nuk jam as pak i bindur se ky qendrim, mungesa e një vullneti të ndikimit personal, shpjegon mungesën e fryteve të shumë lutjeve të mia. Në asnjë një mënyrë, nuk doja të bëjë shatë di bërës. Ky mendim pëthuaj se më të meron Kësisoj, le të themi se në kundështime të, pa të raste ku lutja ime kishtë mbetur pa rezultat dhe që besimtari ishte trishtuar. Mendoja se prifterin ka nevoj që përëndia të dëshmoj se a i i dëgjon lutjet edhe i kënaq kërkesat e tyra. Në qoftëse, ata që kanë kërkuar ndihmë në përmjetë ndërmjetimit të një prifti duke marë në realitet më shumë, kjo do të përforconte të këshum veta besimin e tyre të kisha. Po, po zoti vete lutja atin, atë lavdëro birin tëndë që të të lavdëroj edhe i të birë. Më shpesh, kur lutemi për të gjallët, zemra ndjen transformimin e hidhërimit në gëzim. Por, diçka e njash me ndodhë gjithashtu kur lutemi për të fjeturit dhe akoma për ata që kanë vdekur në një pok të largët, është një njarje e mrekulueshme të takosh në frymë dhe në një mënyrë të gjallë njerëzit e fjetur që prej kohësh dhe që ishin të pa njohur më përpara për ne. Një komunikim i tillë me botën për te del veçanërisht gjatë lutjes drejtuar shenjtorëve. Kur lutemi për të fjeturit të njohur ose të pa njohur, ndodh gjithashtu natyrisht rrall që zemra të marrë një informacion mbi gjendjen e tyre, të mirë apo të keqe një bashkim i vërtet në shpirtin e shenjt, me shpirtrat e qënjeve njërzore të vdekura para pak kohësh, qofte dhe para shumë shekuish, dëshmojnë për jetësine tyre personale tek përëndia ynë. Takimi i dashuris son, me dashurin atyre që janë në mëndjen tonë në qastin e lutjes, na komunikon një dhunti shpirtërore për të na forcuar. Lutja për voja e përjetësis Nga Archimandrit Sofroni Pjesa e njëzet Për shtatur për radio gjallja Nga Eleni Pani